Ndërsa spak për 4 vite nuk ka e rritur, do të endet të gjejas një provë për të ngritur akuzën dhe i liderit të opozitës se liberisha dhe i emarë për Maltezit. Sot, Argita Maltezi ka renditur provat se si spaku po fshekht të vërtetën dhe po manipulon provat për të mbajtur të izoluar berishën e Maltezin. Arkita Maltezi tragoj se si në 4 vite spak po vepron të sahir që Edi Rama i urdhuron të publikuisht për këtë proces, e kjo si pasaj, faktuat nga ko e marjes të dokumentave. Sahir Edi Rama lëshon të urdhra publik për spak, spak intensifikon të lëshimin e akteve zyrtare dhe veprimeve hetimore, si shprovohet nga lista e dokument. Në mënyrë kronologjike, Maltezi ka shpjeguar se si spak bë manipulon provat duke i keqështë interpretuar, duke njësur dhe nga fsheja e peryudhës kur ka njësur këthimi i pronës. Ka thëndër të tjera se 5 familjet pronare kanë marë të drejtën e njohjes së pronsis në harkun kohor 95-99. Në vitin 2004, Ligi i miratuar nga Kiberia Socialiste, hoqi kufizimin prej 5.000 metrave, vendimet e këthimi të pronës, vendimi i vitit 2006, i këtheu familjes Begeja 11.720 metra katror, ishte vendimi marë nga Komisioni i këthimi të pronave, i përbër tërsish nga antarë të zgjedur nga Kiberia Nano. Po i njëti manipulim është bërë edhe për periudhën e nisjes së privatizimit, pasi kjo procedur ka nisur nga ministra socialist. Spak falsifikon dokument kur vazhdon të shkruan se privatizimi ka nisur nga ministri Mediu. Në fakt, shkresa zyrtare provojnë se privatizimi ka nisur nga qeveria e Partisë Socialiste, ministrat Angjeli dhe Klosi. Personi vetëm që ka përgjësi për ndryshimin e destinacionit të pronës nga zonë sportive në zonë banime është e dirama, në ato kokur e tarë bashkia drejtuesi e si kërëtës tiran, që me firmë të ti vendosë ndryshimin e statusit të kësaj prone. Por spak jo vetëm që nuk gudzon të vendosë para përgjësis, por gënjen duke akuzuar për këtë literin opozitës e di berisha. Êshtë vendimi i kshili teknik të bashkis tiran. Ky vendim u miratua një muaj më pas, po nga i dirama në kërëtën e bashkisë tiran, bazuar dhe në vendimet dy avë më pas të gjukatës kushtetuse, në fakt, është e dirama që në 2008, -në, me ato që njëhet si urba plani, e ndryshoj zonimin e pjesës tjetër të klubit partizani, kë vendim i 2008 u inkorporua në planin rëgulluës të tiranës në vitin 2012, i cili u miratua me vendim të kshilit bashkjak tiranë, Se i përket pretendimet se klubi partizani ka qënë pjesë e projektit për hapjen e forcave të armatosura, Maltese kanë zirë prova që përgjënjështrojnë spakun, pasi këpron nuk ka qënë që prej viti 2004, kur në pushtet ishin socialistët. Spa gënjen kur shkruan se ish klubi partizani ishte pjesë e planit për hapjes së forcave të armatosura. Dekreti presidentit Republikës, si dhe dokumentacion tjetër më shtetës i administruar në dosje, provon që klubi partizani nuk ka qënë në planin e përhapjes të pakten që prej 2004-ës. Një tjetër element i manipuluar nga SPAC, deklaroi Maltezi, është edhe pretendimi se zgjatja e afatit të vlefshmërisë së bonove të privatizimit u bë për të përfituar to familje ish pronare. Nga fakti të rezulton se kur u shmar ky vendim, pronarët kishin paguar 700.000 dollar nga 800 në total, e nga kjo shtyrje e afatit, ja marrë për Maltezi ka përfituar vetëm 62 dollar. E nëse shtyra do të ishte për këtë qëllim dhe do të kishte informacion, atëherë pagesa nuk do të ishte kryer vetëm 2 javë para këtij vendimi. Bonot e privatizimit janë hedhur në qarkullim që në vitin 1995 dhe afatet e përdorimit të tyre janë zgjatur nga qeverit të ndryshme, në kohë të ndryshme, si pas nevojave të financave të vëndit. Këto bono privatizimi janë përdoru për, për të paguar 100.000 dolar nga 800.000 që ishte shuma e privatizimit të klubit partizane. Vetëm dy javë për para amendimit të vëkëmës në fjalë, familjet pronare paguan 700.000 dolar në para, në përmjet bankës, nga cilat familja BGA kishte pjesën më të madhe të pagesës, Nga në tjetër manipulimin spakut është edhe pretendimi në rëshimit e liqit për sportet për të favorizuar këta i shpronar, nërkoj që si pas maltezit, e vërtet është kërën ndryshe, pas i liqe aktual, u ajep të këtë të drejta për më tepër, liqe është miratuar me konsensus parlamentar. Ligi i sporteve është ndryshuar në vite, në vitin 2005 ka qënë tërsisht i linjësuar me ligjin për këthimin dhe kompesimin e pronës, Uh, amendimi 2007-ë e largoj nga ligji, nga regjimi i ligjit për këthimin dhe kompesimin e pronës, dhe amendimi 2008-ë e riktheu... Për të mbështetur këto manipulime, s'pa ka marrë dëshmine një ish ushtaraku që ka patur në administrim këto prova, por argita Maltezi, solën e vëmëndje që ishte pikërish kë ish ushtarak që nuk zbaton të. Vendimin për këthimin e pronës të ish pronarët, por lejon të uzurpatorët që të mbanin pengë dhe për më tepër pas një loj pages në shtetit. Prokurorët e caktuar nga Rama dhe Bala, prokurorët Milonaj dhe Kraja, janë dalur sërish në lidhje me dëshmin e një ishu shtaraku i cili në mënyrë të kundralishme nuk pranon të të merte në dorëzim pronën shtetërore, lejon të përdorimin e saj për asnjë tagër ligjor nga subjekte privat, nuk vilte asnjë të ardhur të theksoj për financat publike, pengoj për kote gjatë kalimin e pronës e cila ishte paguar tashmë nga pronarët, Sej, për këtë pishines, se i përket qështjes të pishinës, e uzurpuar nga bizneset të rpalishme, Maltezu është prese kjo qështje është zhidhur nga gjukata dhe është provuar se ata e mbanin pengë në përmjet dokumentëve të falsifikuara. Spak i vendimet e gjukatave të cilat kam provuar se subjekte që kishin uzurpuar pishinën, kishin originën e pronës e kishin të falsifikuar, ajo ka qenë një pronë shtetërore. Në fakt, pronarët iftuan uzurpatorët që të paguanin vlerën që i për, për, u takon të për pishinën dhe të mbanin pishinën gjë që ata e refuzuan, atëhere qështja e pishinës, manipulimi i transferimit të pronës të uzurpatorët u vërtetua nga gjukata. E në përfundim, Argita Maltezi theksoj se i vetëmi motivi këti procesi është godit e sali berishës dhe opozitës në një vit elektoral, ku përqesit e vetën për këtë duhet i jenë Edirama dhe Taulant Bala. Lideri opozitës vion të qëndrojnë në ares shtëpje me qëlimin e vetëm për goditjen e opozitës dhe në këtë rjedhe dhe djegjen e mandatit të ti. Zjedhu një nen një klasifikim i veprës që nuk i përket fare Maltezit, sepse Maltezit s'ka qënë kur punonjës zyrtari lartë apo i zjedhur vendorë. Dhe gjithashtu është një qështje ku shteti, jo vëmë që nuk ka pësuar dëmë, por ka vjelur të ardhura.